Përshëndetje zonë dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio e Infomagazinës. Unë Klan Kosova, unë jam kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutave në vazhdim. Shkojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kryetar amerikan Greg Dalloway ripërsëriti qëndrimin se Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin krijimin e ushtrisë pa pasur ndryshime kushtetuese. Nga ana tjetër, ndihmë sekretari i shtetit Brian Hoyti megjithatë do takoj presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Deputetët e subjekteve politike e kërkuan reformatim të dialogut me Serbinë kur diskutuan për sfidat e këtij procesi dhe integrimin evropian. Ata kërkuan që Prishtina dhe Beograd jenë barabartë dhe zbatojnë marrëveshjen kur diskutuan në debatin organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës. Po vazhdon saga e njëjtë e parlamentit në Maqedoni, VMRO DPMNE po bllokon zgjedhjen e Talat Xhaferit si kryekuvendar duke uzurpuar foltorën dhe duke protestuar jashtë ndërtesës së kuvendit të Kosovës. Zona zotri, sot në Infomagazin do jem bashkë me deputetin e levizjes vetë vendosi, zotin Faton Topalli, për të komentuar mbi aktualitetin politik dhe jo vetëm pra në pjesën e intervistës dhe studi. Edicionin e sotëm e nisim me qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fakt, me ri përsëritjen e deklaratës ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Greg Dalloway për opinionin publik Kosovar, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mbështesin krijimin e një ushtrie të re të Kosovës pa patur ndryshime kushtetuese. Greg Dalloway foli edhe për demarkacionin në kuvend me malin e zi, kur tha se shpreson që shumë shpejt ai të votohet në kuvendin e Kosovës. Gjitha këto deklarata i dha kur diskutoi në forumin Fol Hapur. Besnik Tahiri na sill detajet. Ambasadori amerikan në Kosovë Greg Dalloway të mërkurën edhe njëherë i konfirmoi qëndrimin në shtetit e tij karshi themelimit të ushtrisë së Kosovës. Diplomati amerikan këtë bëri kur foli të mërkurën si mysafir në forumin Fol Hapur. Krijimi i ushtrisë së Kosovës është natyrisht edhe qëllimi jon sikur i krejt popullit të Kosovës, por ne mendojmë se ky krijim duhet të bëhet në atë mënyrë që është në të mirë të të gjithëve. Kjo sipas rishikimit strategjik të sektorit të sigurisë, pra gjithnjë në pajtim me udhërrëfyesin që na çon të ndryshimet kushtetuese dhe natyrisht pas konsultimeve me të gjitha komunitetet e Kosovës. I pari Washingtonit në Prishtinë tha se e kupton frustrimin që ekziston në Kosovë karshi bërjes së ushtrisë, por sa e fton për qetësi. Në këtë linje, Dalloway tha se forcat e sigurisë nuk do duhet të bëhen forcat armatosura me ligj, ashtu siç ka propozuar presidenti Hashim Thaçi, si verzion B të themelimit të ushtrisë. Jemi të shqetësuar se duke krijuar ushtrinë me ligj, kjo do të dëmton marrëdhënien e Kosovës me partneret e saj, pra me NATO-n dhe të tjerët. Këto marrëdhënie janë të rëndësishme dhe sigurojnë Kosovën gjithë këto vite. Greg Dalloway sqaroi se tashmë me ekip është i angazhuar për krijimin e konsensusit për bërjen e Kosovës me ushtri, sidomos në raport me pakicën serbe, të cilët janë kategori kundër kësaj. Ai tha se kjo punë mund të kryhet gjatë vitit 2017. Ambasadori Shëbasu shfaq optimist edhe mbi mundësinë e kalimit të demarkacionit me malin e zi, tash kur në kuvend është kthyer lista serbe. Sa më shumë deputet të kesh në parlament, aq më lehtë bëhen votat, siç është puna për marrëveshjen e linjës kufitare mes Kosovës dhe malit të zi. Ne besojmë se via kufitare është sakt dhe e mirë. Ne kemi ekspertë të State Departamentit që kanë punuar në këtë. Ne po ashtu kemi njerëz që punojnë në kufit seriozisht, pra kemi përgjegjësi botërore dhe duhet të dimë se ku gjendet secili kufi në krejt botën. Dalloway foli në fol edhe për vetinë e korrupsionit e nepotizmit, të cilat sipas tij nuk i ndihmojnë Kosovës në zhvillimin ekonomik. Si rrallëherë në këtë forum nuk u lejuan pyetjet e gazetarëve, por vetëm të personave të shoqërisë civile. Prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi megjithatë është takuar me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të Shtetit për Evropë dhe Euroazi Brian Hoyti. Thaçi dhe i kanë biseduar ndër të tjera edhe për transformimin e FSK-s në ushtri të Kosovës. I pari vendit në postimin e tij në Facebook ka shkruar se në një periudhë sfiduese për rajonin, roli i Shëbasi gjithmonë është vendimtar për ruajtjen e stabilitetit dhe paqes në Ballkanin Perëndimor. Thaçi bëri të ditur se janë pajtuar për veprimet konkrete drejt realizimit të prioriteteve kryesore
kryesore për Kosovën që ndërlidhen me luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare me Malinezi, fillimin e punës për hartimin e statutit të asociacionit komuna me shumicë serbe, si dhe për procesin e transformimit të FSK-s në ushtrinë e Kosovës nëpërmjet një procesi transparent dhe gjithëpërfshirës. I përpos thashit ka takuar edhe ministrin e Forcës së Sigurisë Kosovës, Hakit Demolli, i cili njoftoi Mysafirin për procesin e planifikimit të transformimit të FSK-s, si dhe me esurinë e zhvillimit procedura për projekt ligjin për zgjerimin e misionit të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ndërko shumë rrugë të Kosovës janë blokuar sot për një orë për të penguar levizjen e serbët ftuar në tubimin e paralajmëruar zgjedhor të kryeministrit aktual serb Aleksandar Vučić në Leposavić. Zëdhënësi i policisë Baki Kelani ka konfirmuar se rrugët më pas janë hapur dhe nuk ka patur incidente. Protestat u mbajtën në Hoqë të Madhe të Rahovecit, në Labjan të Novobërdës, në Miloshev të Obilishit, në Padalisht të Istogut, në Jug të Mitrovicës, në pjesë tjera kyqe në rrugët magistrale të vendit. Mirë po prezidenti Hashim Thaçi në një postim të tij në Facebook ka thënë se me bllokimin e rrugëve brenda vendit, Kosovës i bllokon rrugët në përbot. Ndërkohë në vend të Aleksandar Vučićit, në Kosovë ishte drejtori i zyrës serbe për Kosovën, Marko Gjuric, si dhe dy ish-ministra Nikola Selaković dhe Bratislav Gašić. Gjuric ka thënë se barikadat që kanë ndodhur sot në mëngjes të Kosovë janë në një sulm ndaj serbëve në Kosovë, lirisë lëvizje si dhe të drejtës e tyre për të zgjidhur. Ai mëtej ka pohuar se në këtë mënyrë, qarqet politike në Prishtinë tregojnë frikën nga mbështetja që kryeministri Aleksandar Vučić e gëzon tek serbët në Kosovë. Ndërkohë që Bratislav Gašić u bëri thirrje qytetarëve që më 2 prill të dalin masivisht në votime dhe të votojnë për Aleksandar Vučićin si president i ri i Serbisë. Ndërkohë në Prishtinë, deputetët e subjekteve politike dhe jo vetëm shqiptar e serb kërkuan reformatim të dialogut me Serbinë kur diskutuan për sfidat e këtij procesi, pra procesit të Brukselit dhe integrimin evropian në një debat të organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës. Ata kërkuan që Prishtina dhe Beogradi të jenë të barabartë edhe të zbatojnë marrëveshjet e arritura deri më tani. Detajet nga kronika në vazhdim. Pezullimi i dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dikimi për në rrugën drejt bashkimit evropian, është temë diskutimit në këtë rrjedhë të organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës. Shqiptare serb nga kuvendi e qeveria u ankuan se jo gjithçka shkoi ashtu siç duhet në bisedimet që po zgjasin 6 ditë të tëra. Kjo sidomos pas arrestimit të ish-kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, në bazë të një flet arresti të lëshuar nga Serbia për në Interpol. Ky rasti ndërprerje dialogut, më së pakti ka të bëjë me rastin fjalë se s'po duhet asnjëherë përmend emrin. Më shumë ka të bëjë me shumë arsye, të cilat e kanë pru detin e ndërprerje, së drejtësi ca edhe. Por okay, që është një shprehje popullore, thonë rani lkur lepri e u thy trina, ndoshta kjo lkura lepri të thej trina. E për shefin e grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glau Konjuca, forma e bisedimeve ndërmjet dy vendeve ka qenë e gabuar që nga fillimi. Ai madje konstatoi se shteti i ri evropian vetëm sa është dëmtuar nga ky proces, duke mos u shpërblyer as në rrugën drejt BE-s. S'ka integrim evropian. S'ka integrim evropian pa fol me Serbinë. Edhe mos harrojmë që procesi pej marrëveshjes stabilizim asociimit e deri në antarësimin e plot të Kosovës në Bashkimin Evropian me këtë dinamik, unë mendoj që mas paku 10 vite pej mësoas dhe në antarësim të plot i kemi. A serbët e Kosovës si pas Nena Drashiq nuk kanë përfituar nga procesi dialogut, ndonë se ata e kanë përkrahur një proces të tilë. Ne serbët e Kosovës jemi viktima në këtë dialog. Ne jemi në mes serbëve, shqiptarve dhe paleve të treta. E kryetari Komisionit Parlamentar për punë të jashtme Elmir Eqica tha se qasja destruktive e Serbisë ka bërë që dialogut mos ketë sukses. Ai arsyetoi pezullimin e dialogut kur komentoi arrestimin e ish kryeministrit Ramush Haradinaj, por edhe kërkoi reformatim të procesit të bisedimeve.
Neve na i ka imponu Serbia që ta bëjmë këtë, ta nxjerrim këtë rezultat. Me veprimet e saj. Jo që ka qenë dëshire jona. Ne kemi biseduar edhe me 10 janar dhe simi të akorduar. Dhe ka një konsenzus që do duhet të bëjë një reformatim i dialogut. Dhe do duhet domosdo që të ketë një qasje tjetër. Vazhdimin e dialogut e kërkoi edhe ministra e integrimeve europiane, Mimoza Ahmetaj, duke e vlerësuar si udhë të vetme të Kosovës që të afrohet sa më shumë BE-s. Dialogu është proces i cili është dinamik, nuk është proces statik, në vazhdimësi do të plotësohet dhe si i tillë në vazhdimësi do ta ushqen të them atë procesin drejt integrimit evropian. Dialogu dhe rrugëtimi i Kosovës drejt BE-s kanë shumë lidhshmëri edhe sipas kryetares së Komisionit Parlamentar për Integrime Europiane, Njomza Emini. Emini tha se ndalimi i shkryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj është i padrejtë dhe dëmton të ardhmen e Kosovës dhe Serbisë. Senati i Spanjës ka refuzuar një mocion të partisë Majtë Republikane të Katalonisë me cilën i bëhet thirrje qeverisë që të njehë Kosovën si shtet pavarëdhët mbështesat në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Agjencia e lajmeve EFE raporton se Partia Katalunase ka thënë se ata duan të shohin një paralelizëm të Kosovës me atë çfarë mund të ndodhë në Spanjë. Ky mocion për njohjen e Kosovës megjithatë është hedhur poshtë në Komitetin për Punë të Jashtme të Senatit Spanjoll me votat e Partisë Popullore Spanjës dhe Partisë Socialiste ndorë të Spanjës. Senatori Katalunas Jordi Marti, që mbështeti emocionin, ka theksuar se problemi i Spanjës, që nuk i njeh Kosovën, është se disa fantazma janë të ngazlyera, nëse nuk duan të shohin një paralelizëm me Kosovën, me atë çfarë mund të ndodhë me Spanjën. Ndërka që kundërshtuesit e emocionit të argumenton se qeveria e Spanjës nuk do të njeh pavarësinë e Kosovës, sepse Spanja nuk beson në deklaratën e njëanshme të pavarësisë. Prezidenti i Republikës së Kroacisë Kolinda Grabar-Kitarović dhe prezidenti i Republikës së Çekisë Miloš Zeman nuk u pajtuan sot në Zagreb rreth mbështetjes së rrugës së Kosovës drejt antarësimit në NATO. Prezidenti çek theksoi se mendimi i tij personal vlen për vendet e Ballkanit perëndimor, por kjo nuk vlen për Kosovën, me që nuk është i sigurt nëse Kosova i përket NATO-s. Ndërkësh prezidenti Kitarović u shpreh se Kroacia angazhohet për zgjerim, gjithsesi konsolidimin e BE-s në hapësirën e Evropës Jug-Lindore, por edhe NATO. Për gjitha ato shtete që dëshirojnë dhe sklinojnë atë. E Senati Amerikan të martën në mbrëmje mbështetit zgjerimin në NATO-s me lejimin e Malit të Zi që di bashkohet të kësaj aleancë duke shpresuar që të përqojë mesazh që SBA-ja të luftoj me përpjekjet e Rusisë që të rrisë ndikimin në Evropë. Votat ishin 97 në raport me 2 në favor të antarësimit të Malit zi në NATO. Nuk pati konfirmim të menjëhershëm se atë do të depoziton të formalisht prezidenti Donald Trump për instrumentin e ratifikimit që është hapi fundit i procesit të ratifikues Amerikan për qështjen e Balkanit në aliancën veri atlantike. Kthehemi edhe njëherë në Prishtinë, por jo për të folur për demarkacionin e Kuvirit me Malin e Zi, do të diskutojmë për një konferencë të organizuar nga Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës, që në plan të parë ka diplomacinë ekonomike, aty u bën bashkë prodhues, por edhe diplomatë zyrtarë shtetëror. Ndjekim detajet nga kronika në vazhdim. Ngritja e diplomacisë ekonomike bëri bashkë diplomatë prodhues kosovar. Tem diskutimi këtë mërkur në Prishtinë, këta patën gjetjen e mundësive për sjelljen e investitorëve të huaj e gjetjen e tregjeve për prodhimet vendore. Angazhim të veçantë për këtë, po u kërkohet 35 misioneve diplomatike të shtetit të Kosovës. Problemi i njohja vazhdon të jetë në epicendër të diplomacisë sonë aktualisht. Mungesa e burimeve financiare gjithashtu është një barierë serioze në zgjerimin e kapaciteteve tona diplomatike. Por kjo nuk duhet të jetë arsye që të injorohet dimensioni i diplomacisë ekonomike. Republika e Kosovës ka nevojë jetike për thithjen e investimeve të huaja dhe diplomacia jonë duhet të shëndrohet në halkën e parë të komunikimit të vendit tonë me investitorët e jashtëm. Veseli Bile kërkoi që në 35 misione diplomatike të ngritet niveli nga atashet individual ekonomik në nivel të departamenteve ekonomike që të hulumtojnë kërkesat e investitorve potencial dhe orientojnë këto kërkesa drejt Kosovës. Mundësit që i ofron vendi, i shpalosi zëvendës kryeministri Ramiz Gelmendi. Tatimin e fitim apo dividenda është 10%.
është mundësia tërheqjes së dividendës në çdo kohë nga investitorët e jashtëm dhe është më e vogla në zgjat. Lirimi nga tatimi në fitim për 3 vitet e para. Jemi në përgatitjet e ligjit që këto lirimi në tatim të jetë në 3 vite po pas procesit pozitiv të ekonomizimit. Taksat në tornuna personale janë më të ulta të rezion. Investimet e huaja e eksporti i prodhimeve vendore po vlerësohet parakosht për zhvillimin ekonomik e uljen e papunësisë. Cilat produkte mund të promovohen në cilat vende? Çfarë duhet bën shërbimi jashtëm për juve, në mënyrë konkrete? Cila duhet të jetë agjenda jone për bashkët? Dhe cila duhet të jenë tregjet ku ju synoni të penetroni? Në organizimin e klubit të prodhuesve, diplomatë e biznesmen do të vizitojnë edhe disa nga prodhuesit më të mëdhenj për të parë format se si prodhimet kosovare të jenë më shumë prezente në tregjet ndërkombëtare. Vjen me tutje me informacione tjera. Kryeministri Edi Rama është dekoruar në Francë me titullin komandant i legionit të nderit. Ai deklaroi se është i prekur thell nga nderimi i presidentit të Republikës Franceze që i akordoi titullin lart të komandantit të legionit të nderit. Këtë titull kryeministri Rama ia kushtoi Shqipërisë, gruas, nënës, fëmijëve dhe gjithë bashkëpunëtorëve mbështetësve, të njohur pa njohur brenda dhe jashtë vendit, si me besimin e mbështetjen e tyre i kanë mundësuar të bëjë çfarë ka mundur në gjithë këto vite përpjekjesh për të ndryshuar Tiranën, duke bërë Shqipërinë shtet me dinitet dhe përmirësuar jetën e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi. Rama është të nderuar me këtë titull nga presidenti francez François Hollande gjatë vizitës e tij në Paris, se qeveria shqiptare dhe franceze kanë nënshkruar një sër marrëveshësh, cilë ngrenë kuadrin e bashkëpunimit dy palësh në nivelin strategjik. Flasim tani rreth raportit ndërmjet Kosovës dhe Maqedonisë, është zëvendës ministri i pushtetit lokal Bajram Geca, i cili rikonfirmoi qëndrimin e qeverisë së Kosovës për të marrë përsipër gjitha obligime se i përket hapjes së pikës së përbashkët kufitare Stančić Bellanoc. Ai këtë zotim e bëri në selinë e delegacionit të BE-s në Shkup me ftesë të ambasadorit Samuel Zhbogar, ku është mbajtur takimi i nivelit të lartë tre palësh ndërmjet qeverisë së Kosovës, qeverisë së Maqedonisë dhe përfaqësuesve të BE-s nga dy shtetet respektive. Në këtë takim tre palësh Geca i theksoi se përmbushja e detyrimeve të qeverisë së Kosovës tashmë në fazën finale dhe sipas tij qeveria mbetet e përkushtuar mbështes procesin e zbatimit të këtij projekti si një projekt shumë i rëndësishëm për lehtësimin e lirisë së lëvizjes së qytetarëve të cilët jetojnë në këtë zonë kufitare. Një aksident i rënd mes dy veturave ka ndodhur sot paradite në magistralen Prishtinë-Ferizaj, më saktësisht në afërsitë të fshatit Llapna Sell. Lajmi për Klan Kosovën fillimisht e konfirmoi edhe zëdhënësi i policisë Baki Kelani, i cili ka thënë se si pasojë e aksidentit kanë mbetur tre persona të lënduar. Një pjesë e komunikacionit ka qenë bllokuar për një periudhë kohore, por megjithatë policia më pastaj ka liruar komunikimin dhe qarkullimin pra të veturave në këtë zonë. Punëtorët shëndetësorë kanë bajtur grevë një orë që para të gjitha institucionet publike shëndetësore, është Federata Sindikale Shëndetësisë së Kosovës, e cila po kërkon nga qeveria dhe Ministria Shëndetësisë tu përmirëson kushtet e punës, rritjen e pagave, të ulet përqindja e premiumit për sigurimin obligueshëm shëndetësor dhe shtyhet procesi licencimit deri në fund të 2017-s, definimi i kompetencave për furnizimin me banë dhe material harxhues, statusi i ÇKMF-ve dhe sigurimi në vendet e punës. Sipas protestuesve, gjendja e mjerueshme në shëndetësi po i shtyn ata që të marrin vendime të tilla. Proteste sot më ishte vetëm paralajmëruese pasi krerët e sindikatës po planifikojnë grevë të përgjithshme nëse nuk do të merret parasysh kërkesat e tyre. Zonë e zotëri, këtu shkputemi nga informacionet për spotet publicitare. Pas asaj, kthehem bashkë me zotin Faton Topal, deputet i lëvizjes vetë vendosi për diskutuar mbi shumë çështje që tangojnë aktualitetin politik, po transmetojmë drejt për drejtë në Facebook edhe në klankosova.tv. Kthehemi pas pak, qëndroni me më tutje me Infomagazin.
Zona Zotri, rikthehem drejt për drejt në studion e Infomagazinës. Jam bashkë me deputetin në lëvizjes vetë vendosje, zotin Faton Topalli, për diskutuar një sërë që është jesh, që të angojnë aktualitetin tonë, politikë dhe jo vetëm, zotin Topalli, mirë shetë në studio. Faleminderit, të njësja me atë që farë paracet të qëndrimi i Shtetet të Bashkuara të Amerikës bazuar në komunikimi që ka pasur sot të ambasadori, por edhe zëvendës dimë sekretari Amerikanë Shtetit, Brian Hoyt, ji, fakt që nuk përkrajnë nismën e prezidentit të Kosovës Hashim Thaçi për të shëndruar FSK-n në ushtrinë nëpërmjet një projekt ligji dhe duket sikur ky rreth po ngushtohet dhe qëndrimet vetëm sa po ashpërsohen. Si komentoni këtë? Po, qëndrimi i Shtetit Bashkuara të Amerikës në raport me ushtrinë na është i njohur nga mediat. Ne jemi nisë nga pikpamja dhe nga mendimi që shpesh e ka dhënë qeveria që kemi raport jashtëzakonisht të mira me Shtetet Bashkuara të Amerikës, që diplomacia e Kosovës këtë vend, në këtë vërejtjem ka bërë punë e saj. Do të them fillimisht që edhe ne si Lëvizje dhe ndosë jemi shumë të interesuara që të kemi raportet mira me Shtetet Bashkuara të Amerikës, që të ketë bashkë veprojmë në çështje të cilat janë me interes të përbashkët. Kjo që qëndrimi që mbajnë Shtetet Bashkuara të Amerikës aktualisht ndaj çështjes së ushtrisë, mendoj që është dështim i diplomacisë të qeverisë sonë, diplomatëve të saj, ministrit të punëve të jashtme, sepse është dashur në këto raport të mira që ne i kemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës, e para të konsultohen para praktikisht dhe më herët, e dyta të përfaqësojnë interesat e Kosovës para Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të arsytojnë veprimin që kanë bërë. Ju besoni se nuk ka patur konsultime? Zoti Thaçi, zoti Veseli, në komunikimet publike që i ka patur, vazhdimisht insistojnë se ka një konsultim me miqtë ndërkombëtar dhe se Kosova pas një diskutim do shkoj bashkë me ta për të çuar më tutje këtë proces më përpara, pra për të qëndruar FSK-n në ushtri në koordinim me partnerët ndërkombëtar. Ka kështu raporte bukur kundërthënëse këtë që thatë jo, edhe ato që ka thënë zoti Thaçi më herët, por në fakt e para që duat e them është që ne si Lëvizje dhe ndosë që jemi për atë që të themilohet ushtria e Kosovës dhe mbështesim këtë qëndrim. Kjo do të thotë që mbështesni edhe zotin Thaçi në këtë situatë? Jo, kjo nuk do të thotë fare që mbështesim zotin Thaçin, për arsye se ne ushtrinë e kemi shtruar në programin tonë politik, është element që ka të bëjë shumë me suverenitetin dhe ruajtjen e suverenitetit të vendit. Apo ju tinglon keq thuhet që po e mbështesni zotin Thaçi si president? Kjo mund thuhet ndoshta pak më ndryshe, mund thuhet që më vjen mirë që edhe pozita po përfiton nga idetë e opozitës, kështu që mund të shërbejnë të gjithë ata që duan ide të mira, mund t'i marrin nga Lëvizja dhe Vendosje. Ide e vetëvendosjes që ka Lëvizja dhe Vendosje ka të shtruar në programin politik. Zoti Thaçi ka pas një ushtri që ne ka shpërbë. Dhe tani dëshiron të krijojë një, po i referohem UÇK-s. Qëndrimi jonë është po Kosova duhet ketë ushtri, është diçka shumë normale për shtetet sovrane. Edhe vendet fqinje kanë ushtrit e tyre. Nuk do të harrojmë që Serbia po bën ushtrime ushtrarake krejt afër teritorit të Kosovës, edhe në një mënyrë apo një tjetër po kërcënon Republikën e Kosovës edhe me ushtri. Kjo nuk do të jetë arsye e vetme pse duhet të themelohet ushtria e Kosovës. Megjithatë, ne jemi shtet sovran, vend sovran, dhe kemi të drejta, kemi ushtrinë tonë ashtu siç e kanë. Po zoti Dela, pak momentin më parë zoti Topalli deklaroi se nëse vazhdoni dhe nëse shkoni për të bërë ushtri nëpërmjet një ligji, pra nëpërmjet një iniciative siç është aktualisht, e zoti Thaçi rrezikoni të prishni marrëdhëniet me miqtë tuaj ndërkombëtar, përfshirë këtu edhe NATO-n. A rrezikon Kosova në fakt ta duhet shkojë më tutje që të izolohet? Sepse zoti Dellavi po e ri përsërit këtë qëndrim për 5 ose 6 herë me radhë. Unë thash edhe një herë që kjo është dështim i diplomacisë, është dështim edhe i qeverisë, edhe i presidentit i cili ka sjellë këtë ligj, sepse është dashur para prakesh të bën gjitha përgatitjet shumë më herët para se të dilet me një qëndrim të tillë. Natyrisht që ne jemi të interesuar që çështja e ushtrisë të rregullohet me kushtetutë, por ju da keni parasysh që kemi përfaqësuesit e minoritetit serb në kuvent që bllokojnë këtë çështje, prandaj nuk duhet që kjo çështje të mbetet e pasgjitur për shkak që
përfaqësuesit e minoritetit serb, ose ndoshta më mirë me thënë përfaqësuesit e shtetit serb në Kosovë, sepse ata nuk po përfaqësojnë minoritetin serb, më shumë po përfaqësojnë interesat e shtetit serb, janë kundër ushtrisë. Unë mendoj që ju nuk mund të gjeni në Kosovë qytetarë që janë kundër themelimit të ushtrisë, dhe nuk mund të gjeni askund në shtetet normale qytetarë të vendeve të tjera që thonë jo, nuk një shtet i pavar nuk duhet ta ketë ushtrinë. Unë po them prapë që ky është dështim i diplomacisë, është dështim edhe i qeverisë që nuk i ka bërë paraprgatitjet e nevojshme me kohë, në mënyrë që kur të dilet me propozimin për themelimin e ushtrisë, të shumica gjërave të jenë të gatshme të biseduara qysh më herët. Mirë, zotit Topalli, në Tërezi kemi dy qëndrime të ndryshme, dy interpretime të ndryshme, pavarësisht me kalimin e kohës, dëgjojmë edhe njëra, dëgjojmë edhe komunikimin e Shtetit Bashkuara të Amerikës. Njëra fakt se nuk duhet të procedohet më tutje pa pasur ndryshime, kushtetuese tjetra se kanë një partneritet ndërkombëtar. Një qëndrim institucionet e Kosovës, një qëndrim i Shtetit Bashkuara të Amerikës, i Departamentit të Shtetit, i ambasadës. Cilit i besonin këtë situatë? Ne në këtë situatë, duke mos i pasë edhe informacionet e mjaftueshme, për arsye se këto që në komunikimin publik janë bukur kundërthënëse, janë kundërthënëse dhe nga vetë tabori qeveritarë dhe nga vetë presidentit që po që është e ushtrisë, është diskutuar me partnerët tonë, dhe të njëjtën kohë në del që nuk është diskutuar me partnerët tonë. Unë atë që duhet të them edhe njëherë është që ne si lëvizje dhe vendosi jemi për themelimin e ushtrisë, jemi gjithashtu të interesuar që... Ti po i bie që me rezerva, po i merë dy palet. Qeveria, mendoj që ne po shprehim qëndrimin tonë si lëvizje dhe vendosi sa i përket ushtrisë, edhe në këtë çështje ne kemi shumë interes që kjo çështje të diskutohet me partnerët tonë ndërkombëtar. Nuk mund ta parashikoj apo ta parashoh themelimin e ushtrisë pa një bashkëpunim të mirë edhe me NATO-n, për arsye se ne kemi edhe trupat e KFOR-it këtu në Kosovë. Faktikisht në çështjen e mbrojtjes së vendit ja kemi lënë KFOR-it, respektivisht po trupave të vendeve të huaja këtu. Ne duhet ta kemi ushtrinë tonë, duhet të koordinohemi edhe me Shtetet Bashkuara, po edhe me Shtetet Bashkimit Evropian. Dhe duhet ta kthejmë çështja Kosova nuk ka qenë dhe nuk është rrezik për asnjë vend, nuk është rrezik as për Serbinë. Ne dëshirojmë të kemi një ushtri me kapacitete mbrojtëse thjesht për të mbrojtë territorin e Republikës së Kosovës, gjë që nuk e kemi momentalisht si shtet sovran, dhe kështu që do t'i duhet dhe t'i takonte shteteve si... Kryetari Lëviz Vetëvendosi, zotë Visari Meri, është takuar me ndim sekretarin në shtetit, zotin Hojti, edhe më herët ka qenë në ambasadën e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku ka zhvilluar një takim të rëndësishëm, dhe duket sikur ky raport ndërmjet Shtetet Bashkuara të Amerikës, së ambasadës, së SBA-s këtu, me Vetëvendosjen, po e quaj kështu po trashet, pak a shumë për arsye se më herët, nuk kanë mundur kryetarët lëvizjeve vetëvendosje, ose nuk ka pasur takimet të tilla me zyrtarë shumë të lartë të Departamentit të Shtetit, zoti Topalli. Si e vlerësoni këtë? Në fakt, qëndrimi i lëvizjes vetëvendosje ka shtyrë Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë gjithmonë një qëndrim miqësor, duke pas parasysh që kemi edhe interesat të përbashkëta, duke pas parasysh mbështetjen e madhe që Shtetet Bashkuara të Amerikës ja kanë bërë Kosovës para luftës, gjatë luftës dhe kështu. Ky raport, mua më vjen shumë mirë që ka fillu edhe të zyrtarizohet, respektivisht të thellohet, mendoj që ka mjaft arsye që ne të kemi raporte të mira me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, sepse nëse shikojmë në thelb ato që kërkojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës, respektivisht që presin nga qytetarët e Kosovës, nga politikanët e Kosovës në shërbim të zhvillimit të vendit tonë, dhe qëllimet e qëndrimit që ne kemi si lëvizje vendosje, që ato janë shumë të përafërta. Nëse shikojmë vlerat, nëse po shikoni, mund na ka quajtur zakonisht pushteti anti-amerikan dhe jo amerikanët, dhe kjo... Por nuk ju kanë takuar, së të Topalli, është e vërtet kjo, nuk ju kanë takuar, ka patur problem në ndërmjet të raportit me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vetëvendosje. Po, ama këte pytje dhe të ashtërone
përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qendrimi po e përsëris që qendrimi jon ka qenë gjithmonë pozitiv sa për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe këtë qendrim do ta marrim edhe më tutje. Kjo që ambasada tash po ju kupton pak më mirë juve si vetëvendosje, me që kanë nisur këto takime të trashën. Unë mendoj që s'po flas tash për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po flasim në përgjithësi për diplomacinë ndërkombëtare. Që ka pas kështu një tendencë që të ketë marrëdhënie shumë të mira me pushtetin, po problemi i këtij vendi është pikërisht pushteti. Dhe është vështirë për ta ndryshuar gjendjen tek ne. Me qeverinë zakonisht. Po, me qeverinë. Në cilin vend, kështu që jo, bashkëpunojnë edhe me opozitën, bashkëpunojnë edhe me opozitën. Bashkëpunojnë, po qeveria është që jo, qeveria është partner me cilin duhet të diskutojnë. Po. Po qeveria jon është thelbi i problemit që ne kemi Kosovë. Është qeveria thelbi i problemit. Po, qeveria. Qeverimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës zoti Topalli është që demarkacioni ku filmi malin e zi është okay. Dhe qendrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është absolutisht kundër, në fakt asaj çfarë pretendon opozita, lëvizja vetëvendosje pjesa tjetër e opozitës. Dhe sot kemi patur komunikimin nga ambasadori duke shpresuar se demarkacioni ku vit mund shumë shpejt vijë në kuvendin e Kosovës dhe të kalojë kësisoj. Ka vadur takime tani më zëvendësim sekretarin Amerikanë shtetë dhe kemi parë takime me deputet të ndryshëm të subjekteve tjera politike, po përflitët gjithë shka se mund tjetë paka shumë një komunikim për quar më tutje demarkacionin në kufirit me malin e zi. Mendojnë se kjo është një presion drejt deputetve dhe mendojnë se demarkacionin mund kaloj kësisoj si qështë? E para, çështja e demarkacionit është një problem i cili, të cilin ne du të zgjedhim, edhe si Kosovë, të zgjedhim edhe si Mali zi. Ne edhe si lëvizje dhe ndosë jemi të interesuar që të zgjedhim çështjen e kufirit, pra nuk jemi kundër një marrëveshje me Malin e zi, për kundër azit dëshirojmë të zgjedhim këtë çështje, sepse e konsiderojmë Malin e zi si një shtet mik të Kosovës, është një ndër shtetet e para që e ka njoft Republikën e Kosovës dhe dëshirojmë që me shtetet mike të kemi raportet të mira miqësore. Po. Çështja e kufirit është bërë problematike për arsye se qeveria jonë ka nënshkruar një marrëveshje e cila është e dëmshme dhe i falë malit të zi territor. Ne kemi kërku përmes 205.000 nënshkrimeve të qytetarëve të Kosovës, edhe në drejtë për drejtë në kuvend që kjo çështje të kthehet në pikën zero dhe ta diskutojmë. Ka pas bukur shumë sinjale nga vetë mali i zi. Po, dy vjet jemi marrë si Kosovë me këtë çështje. Nuk kemi marrë, ne është marrë qeveria. Jo, si Kosovë jemi marrë. Po, si Kosovë, po. Po, flasë dhe si shoqëri, dhe si media, si shoqëri civile, dhe si politike, dhe si gjitha ata. Por tani ka kaluar një kohë, ti insistimi i Shteteve të Bashkuara që të shkojë më tutje, që të votohet. Do i bindeni kësaj? Edhe insistimi i jon është që të shkohet më tutje. Edhe që këtë çështje të rregullohet edhe të votohet. Ne kemi dhënë propozimet tona dhe mendoj që janë shumë konstruktive. Pra kemi pas sinjalin nga Mali Zi që çështja e demarkacionit mund të rinegocohet, pastaj dihet që Mali Zi ka bukurshëm interes që këtë çështje të përfundoj sa më shpejt për shkak që pretendon të bëhet pjesë e NATO-s. Pra nga ana e Malazezit kemi interese edhe kemi sinjale që po jemi të gatshëm ta diskutojmë çështjen e demarkacionit. Madje fakt Washingtoni zyrtari ka dhënë aminin përfundimtar në ndërsimit të malit zi, dhe të tëtë pranimit të ndërsimit malit zi për në NATO, një lajmë që ka ardhën një ditë më parë, por duke që një demarkacion i kufit kërkohet, me gjithë ata që të mos ketë konteste me shtetet fëqinje që Mali Zi të shkojnë në Aleancën Veri Atlantike, kësisohet, krijohet edhe një partner shumë i rëndësishëm strategjik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Ballkan, dhe duket që demarkacioni është një pengesë për një gjë të tillë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në Ballkan, janë edhe në Kosovë, janë edhe mirëseardhur në Kosovë dhe kanë respekt jashtëzakonisht të madh. Prandaj se Mali Zi ka mundur që të shkojë edhe në Rusi. Mendoj të krijoj marrëdhënie të mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Problemi kryesor të çështjes së demarkacionit nuk është opozita, nuk është lëvizja e vendosjes, është vetë pozita. Sepse ata janë të pabindur. Jo, nuk është që janë ata të pabindur, po sikur të janë të bindur në çështjen që ata kanë shtruar, në marrëveshjen që ata kanë bënë. Ata kanë pas shumicën dhe i kanë shumicën e votave në kuvend. Pra kanë dikon rreth 90 deputet. I çdo ashtë i kishin. Në çdo kohë dhe në çdo moment, pavarësisht ekzistimit të
opozitës, ata kanë pas mundësi ta sjellin kuvend dhe ta miratojnë. Kështu kanë bërë me buxhetin e vitit 2015, ku në mes të gazit Lacjels kanë votu buxhetin e vitit 2015, kanë mujtë njëtën gjërë të abonë qysh në 2015 edhe me demarkacionin, ka mund të nëndzirën zvarë nga ndërtesa e kuvendit si që kanë bërë dhe të votojnë. Po ju se keni lakes, sepse keni hildur gazit Lacjels. Po mirë, po me gjatë e kanë votu buxhetin edhe mes gazit Lacjels. Pra, numrat nëse i kanë pos, kanë mujtë me e votu edhe qështën e demarkacionit. Nuk i kanë bërë, pse nuk i kanë bërë? Ne, përshkak që ka një kundërshtim jashtëzakonisht madhë qytetarëve kundër kësaj marrëveshje të dëmshme, e dyta nuk e kanë bërë përshkak që ka kundërshtim të opozitës, dhe e treta përshkak që në vetë taborin e dy partive të mëdha opozitare, ka deputet të cilët e kundërshtojnë këtë marrëveshje dhe madje edhe zëshën. Prandaj nuk mund të vihet lëvizje vendosje, kështu faj pëse nuk është votu demarkacioni. Ne kemi shprejhë kundërshtimin tonë, ne kemi shprejhë qëndrimit tonë, shumica parlamentare në çdo kohë ka pasë mundësin dhe dhe kundërshtoni edhe nëse hidhet në votim. Ne kemi kërku vazhdimisht që ta rinegocojmë marrëveshjen. Kemi kërku gjithashtu ta mbajmë një konferencë ndërkombëtare ku do të ftonim ekspertë ndërkombëtare, ekspertë të Kosovës, ekspertë ndoshta edhe të NATO-s, pse jo të vendeve të ndryshme për ta diskutuar çështën se si përcaktohet kufiri. Tash ne kemi banorë që jetojnë atë zonë që dinë që gjithmonë kjo pjesë i ka takuar Kosovës. Me që është interes strategjik për malin e zi, më nështrot pytja dhe ndryshë, pse malin e zi nuk pohjek dorë nga kjo pjesë, për qenë pastaj sa ma shpejt pjesë e natës. Malin e zi ka patëm një qëndrim parimorë, zëtit Topalli, në fakt që mund të, nëse cilin form, nëse cilin moment, mund të rishikojmë një udi, për ka patëm një qëndrim të qeverisë së Kosovës, e cila ka qenë, ka insistua në fakt se gjithë shka është, okej, mirë, ju e... Ama këtë qëndron krejt absurditeti, dy vite për të marrë me qështën e demarkacionit një problem të cilin qeveria e Kosovës këti gjari kene fyrë dhe ju, si... Jo, ne kemi dhe në kundërshtimin tonë për të votu, ka pas mundësi që shumica parlamentare ta votoj në çdo kohë. Nuk e ka bërë këtë. Pse nuk e ka bërë? E them, nuk e ka nevojë të përsëri. Po unë mendoj që ka një problem tjetër këtu, që kjo qeveri duke u tregu e paaftë për ta zhvillu ekonomikisht vendin, për të siguru vendet të reja të punës, për ta rritë mirëqenjen qytetare, për ta zvoglu papunësin, për ta zvoglu varfërin, ka mbajtur pezull dy tema kryesore, zajednicën dhe demarkacionin për të fshef... Për të maskuar probleme sociale? Jo, për të fshef pa aftësin e vetë, për të zgjidhë problemet, jo vetëm sociale, problemet e zhvillimit ekonomik. Po, po, bazike që janë për Kosovë. Mirë, kjo është qëndrimi ju e ju më herët në komunikim, folëm për krizën politike, për gazin Lacjels, në fakt, po gazin Lacjels nuk ka më në kuvendin e Kosovës, për fat të mirë, po besoj për gjithë, dhe ju besoni se është fat i mirë që nuk ka gazin Lacjels, me që është i dëmshëm për shëndetin, e zëti Topalli. Shohim që ka takime tani ndërmjet grupeve politike, jo formale, me gjitha të ka një komunikim pozitë, është zbutur pak ajo krizë politike që apo vetëm është maskë, për arsyes është situate e njëtë. E para, që duhet a them është që gazi Lacjels nuk ka qenë dëshire jonja. Nuk ka qenë dëshire. Kemi insistuar vazhdimisht që... Po, e kemi bërë për arsyes se kemi humbë të gjitha mjetet e mundshme. Kemi organizu, domthonë në Zvicër, një referendum me 50.000, varësisht nga çështja, apo 100.000 në nënshkrime, dërgohet para sovranit për të votu për një çështje të caktuar. Ne kemi mbledhur 205.000 nënshkrime, pra kemi 205.000 shqiptarë që kanë qenë kundër demarkacionit dhe kundër zajednicës. Asociacionit, po. Asociacionit, po. E cila si produkt, pastaj ka zajednicën. Pra, kemi provu mënyrë konstruktive. E dyta, aje që ne kemi deklaru vazhdimisht është ejani dhe bisedojmë, e këthejmë që është e demarkacionit në zero, edhe pastaj... A ka ndryshim të një më? Se është zbutur klima politike ose jo? Klima politike nuk duket se është zbutur, ne kemi aktivist të akuzuar për terrorizm, për cilët nuk ka asni fakt, për shumë i mojnë burë këtë, pas një arsye. Nuk mund thua që është kjo zbutje. Një aktivist tjetër gjithashtu e kanë dënuar me 6 nga peja, me 6 muaj burë, pa fakti, pa asni arsye. Nuk ka tension në kuvend? Tension në kuvend nuk ka për arsye se qeveria Kosovës nuk i ka sjellë këto dy marrëveshje në kuvend. Nëse çështja... Qështja... Do këthejë tensionin kështu i bje... Qështja e asociacionit është qështja e përfunduar. Kemi një vendim të gjykatës kushtetuse, i cili thëtë që komunat serbe mund të
krijojnë një bashkësi komunash, respektivisht një OJQ. Nuk është dashtë me bo marrëveshje fare për këtë çështje. Kështu që në këtë kuptim çështja e kurdo që kthehet këtë dy pika i bie që kthehet tensioni. Po shikoni, tensioni kthehet tek gjithë qytetarët, nuk është që ne si opozit apo si lëvizje do vendosë që jemi vetëm këtë çështje. Janë shumica qytetarëve është çështja është po opozita është një herë komplet. Sepse shumica i kemi kur flasim për subjekte politike. Mirë, dakord, po unë jam shumë i bindur se shumë ata që quajnë koalicioni i elefantëve. Unë jam shumë i bindur që ka shumë qytetar që janë mbështetës edhe të PDK-s, edhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës, që janë kundër kësaj marrëveshje me Malinezin. Qartë, një qëndrim të zyrtarë që më të të departamentit shtetit, Brian Hoyt, i është se Kosova nuk ka nevojë, në fakt, nuk ata Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mbështesin zgjedhjet të parakoshme, kur flasim për nivel nacional, u shuajti shpresat zyrtarë amerikanë sot do të pallin. Unë nuk du me përmend emrin ambasadorit, po kemi pas një takim me njërin prej ambasadorëve evropian në Kosovë, ku kanë qenë përfaqësuesi i LDK-s në atë takim, zoti Beqiri, shtetari grupit parlamentar Ismet Beqiri. Pastaj ka qenë Ilmi Reqica, Adem Grabovci, e të tjerë. Dhe në një pyetje lidhur me pse po ne veni si kusht demarkacionin dhe çështjen e zajednicës, ky ambasador thotë, shikoni, ne jemi vend sovran dhe ne e dim çfarë është mirë për vendin tonë. Dhe ne, kur është çështja për të vendosur për vendin tonë, i përfaqësojmë interesat e vendit tonë dhe vendosim ashtu siç është mirë për vendin tonë. Unë mendoj që është mirë që miqtë tonë, ndërkombëtarë, të thonë interesat e tyre, të na tregojnë, në fakt të na mbështesin, të na këshillojnë për çështje të caktuara, por mendoj që deputetët e zgjedhur nga qytetarët e Kosovës e kanë përgjegjësinë kryesore dhe ata duhet të vendosin në orbitë të interesave të Kosovës afër zgjedhjeve. Unë mendoj që kushtet për zgjedhjet parakoshme janë kriju shumë herët, jo tani. Pa. Tani kemi një kuvend i cili nuk është duke funksionuar fare. Mbajmë shumë rrallë në mbledhjet e kuvendit, pastaj ato mbledhje që mbahen janë të stërgjatura, shumë çështje kryen vetëm formalisht, edhe vetë koalicioni PDK-LDK nuk është duke funksionuar, duke pas parasysh edhe problemet me listën serbska, mendoj që është një moment, është një moment i mirë, është kthy për arsye që dinë, lista serbska është kthy arsye se deputetët do ta humbin mandatin nëse nuk do të ktheheshin. Tre çështje të fundit shumë shkurtimisht, zoti Topalli, atë çfarë mediat online krijuan si një super skandal, si një afer, dikush e quajti si një balon që nuk ekziston në fakt, çështja e kryetarit të Prishtinës Shpenda Ameti dhe jahtës ose anijes. Si e morët këtë lajmë, si e keni parë këto zhvillime? Ju si pjesë e vetëvendosjes jeni? Nuk po flasë si pjesë e vetëvendosjes, po i kam për cilë kështë nga këto lajme në lidhje me... Mendoj që Zoti Ahmeti e tha në një deklarim të ti që po është vitë zgjedhor. Edhe pozita... Tani kjo po mene për pozitën në kuvend, po në përgjithsi këta që janë në pushtet, po shfrytëzojnë qëtë makinerin që kanë, për të nasulmu për çështjet të cilat nuk qëndrojnë. Me sa politik, me sa ato që ju keni parë. E çfarë? Shumë politik. Nuk ka asgjë jo politik, sepse unë mund të shkoj mund të hyj në një restoran i cili është publik, pse nuk mund të pi kafe në një restoran, qoftë ai edhe jakt. Po ju nuk e sheni problematike fare. Unë nuk e shoh problematike kupin Shpend Ahmeti kafe. Në shoh problematike nëse qeveria skeç. Qeveria është e mirë në Prishtinë. Nuk them që kur është kritikuar për standardet dyfishta në fakt. Si përgjigjeni kësaj? Standardet dyfishta jo jetë luksi, jo formë të tillë dhe kështu. Të paktën po i marr një pjesë të madhe të komenteve në përjetet sociale. Zoti Topalli. Unë mendoj që Zoti Ahmeti nuk bën jetë luksi, është një prej kryetarëve që pozitë të dhe me bicikletë, që delë në kam, që pastron, që e ki vazhdimisht të mes qytetarve. Po këta qytetarë edhe... që po e kritikojnë, po thonë, ju keni thënë se ju vozitin e me bicikletë dhe jepni në këmë, dhe flitni për autobus dhe ja po shijeni në jahtë.
Shikoni, në qofë se një kafe në jaftë kushton një euro, ku qëndrëm problemi aty? Problemi... Më voni se shkoni edhe ju në Zvicër atje në për jaftë të pini kafe? Nëse kam blendo një takim pëse jo. Po, së shqinim të lëqë. Nuk e shak problem ku pini kafe, shumë problemin qëfarë veprohet, po me që përmendit Zvicërën dhe kjo pytje më shtëbo shpesh, edhe më shtëbo në raport tash me qështën e vizave që ju keni viza e nuk pëllëvizni. Unë këmë hjek dorë nga një pjesë e rogës tem, respektivisht 30% rogës tem, të me mujtë me qenë aktiv në politikë në Kosovë. Nuk e marrë për të kriju të mira materiale, për kundra zi, unë japë bukër shumë mjetë për të qenë. Jo, këta se nuk e vendosa në pikë pyetje, në fakt, po një pyetja vetëm të kështu për formës ose mënyrës jetesë, për arsye se... Ky sistem ka kriju shumë padrejtësi. Shikoni, rroga minimalin Kosovë është 170 euro, 2-13 herë është në e madhe rroga e deputetit në Kosovë. Ma dje, u tha se mund të të rritën, u kriua një hutije e madhe, më vëndoli se jo, po me gjithatë, kjo është e shqetsuës për shumë qytetarë. Për mu është që botë të shqetsuës e një dezinformatë është që është e tjetër, sepse në fakt nuk qëndrën, nuk ka rritje të rrogave të deputetëve, po në që se më pësni qëfar duhet bërë, a jeni për, unë thëmë, jo që nuk jam për rritjes dhe këte kemi qëndrëm për zvoglim të bakës aktuale për arsye se është pak shumë e lartë në raport me paga tjera cilë të ipë në Kosovë. Nuk ka asë një arsye që deputetit të fitoj 10, 12, 13 herë ma shumë se sa një shqecë në një dyqanë. Do të fokusohemi në pjesën e fundi zonë e zotëri për situatën në Maqedoni, por një pyetje krejtë në fund për zotin Topalli, po besoj për shumë për interesimin e shumë qytetarëve, sidomos atë të zonës ose të rajonit Ferizajt për arsye se si vjetë është një vitë zgjathorë me gjitha të kazete lokale, mos do rikandidoni për kryetar të Ferizajt në zotin Topalli? Jo, nuk do të kandidoj. Në këtë përgjigjem shumë i sigurët. Po, nuk do kandidoni? Nuk do të kandidoj. Se? Kam fillu një angazhim në kuvendin e Kosovës, kjo është, se të them, legislatura e dytë, parë më kanë qenë pjesërisht për mu, kjo është e dyta, dhe mendoj që aktivitetin tim politik ta zhvilloj brenda kuvendit e Kosovës, unë përshpresoj shumë që në përfundim të zgjedhjeve të këti vitin e do dalim fitus dhe lëvizja dhe ndosje do ta merë pushtetin edhe në nivelin nacional. Të gjithë të reguësit i dëritashën flasin për një rritje shumë madhe të lëvizjeve dhe ndosje. Kështu që edhe në këte kuptim... Në koalicion me kë? Po ne kemi thënë që sa i përket që është se koalicionit jemi të interesuar të diskutojmë me të gjithë ata të cilët të pranojnë qështit kryesore të programit tonë. Politik do të ketë një marveshe me PDK-në, nuk do të kemi marveshe, nuk do të duam të qeverisim, për arsye se PDK-ja është gjatë në pushtet, për arsye se ka qeverisur bukur gjatë keq, dhe e meritan të jetë pjesë e opozitës. Ndërsa, me tjertë jemi të hapër, duke pas për arsye që do të gjejmë mendimet përbashkët asaj përket programit qeverisës. Jemi shumë të interesum që të kemi bashkëpunim me organizatat e ndryshme qeshërisë civile, pastaj edhe me parti të vogla, po duke pas parasysh u shpresoj që edhe bashkëpunimi me këto partit si AK e Nisma do të ishte një dëshirë dhe një mundësi që qeverisim bashkë. Qërëshia ambitort, kështu i bje. Mirë, bashkë isha me zotin Fadon Topalli, dhe përte televizijës vetë vendosit, si në falenderoj shumë për pjesmarje sot në infomagazin, për shofë që e lajme ka nga më të ndryshme, zotin Topalli, e fundit është që gjykata kushtetuese ka rëzuar 2 paragrafët 5 dhe 6, në 16 ligjit për veteranët, e UÇK-s duke i konsideruar jo kushtetuese këto ndryshime që ndodhin përmes nënit 3 të ligjit për ndryshim me plotësim që u miratuan javë më parë në kuvend. Kërkesën kushtetuese kishte dërguar deputetja e vetëvendosjes në këtë rast, Aida Dërgutje, përkrahur nga 23 deputet tjerë të kuvendit. Për arsye se është një lajm, unë po e kërkoj një koment të shkurtër mbi këtë vendim. Më vjen keq sepse sot prej mëngjesit, prej orës 10 deri sa kam marrë në emisionin tuaj, kam qenë vazhdimisht në terren, nuk i kam si keni informacion, do duhet të ishini të plota informata se çfarë ka ndodhur në atë. E vlerësoj zoti Topalli, në fakt për arsye
të korrekcisë. Faleminderit shumë që ishe pjesë e Infomagazinës sot. Faleminderit juve. Infomagazina nuk mbyllet këtu, zonja dhe zotëri, për arsye se ne flasim për situatën e fundit të Maqedonisë. Situata është dramatike, sidomos duke ditur çfarë po ndodhet ku vendin. Atje kur po bllokohet foltorja dhe kur nuk po lejohet të zgjidhet kryekuvendari atje që në fakt historikisht i bie që për herë të parë jetë shqiptar në bazë nominimit të Talat Xhaferit nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Unë në lidhje drejt për drejt jam me Xhelal Nezirin, analist politik nga Maqedonia, i cili do na jep detajet holsishme se çfarë po ndodh atje dhe si duhet që Maqedonia të dalë nga kjo krizë politike. Zotin Neziri, përshëndetje. Përshëndetje, kushtrim. Dhe po vazhdojnë edhe më tutje blokada në kuvendin e Maqedonisë, protestat jashtë duke që ende nuk ka, nuk po shihet ajo dritë në fund të tunelit. Parlamenti vazhdoi seancën pra para dy ditëve, pikërisht në ditën ndërkombëtare të teatrit dhe shumë kushe lidhi këtë seancë dhe ato që ndodh mrenda me një teatr ose një fillimin e një drame të madhe politike në Maqedoni, drame cila luhet në parlamentin e Maqedonisë që ka të bëj me ato se cila parti pra do të diktoj kushtet ose do të diktoj edhe rregullat e lojës dhe cila parti është faktor për zgjidhjen ose mos zgjidhjen e krizës. Nga jo që deri më tani jemi dëshmitarë se partia ishë kryeministrit Nikola Gruevski, pra VMRO, DPMNE-ja, me 51 deputetet e saj, ka arritur të vokoj punën e parlamentit deri më tani në përmjet marjes fjalëve dhe replikave që bëjnë deputetët e kësaj partije njëri me qietrin dhe në përmjet blokadës në rrugë pra të destabilizojnë në parë mënyre situatën politike në Maqedoni, me paralajmërimin se ky destabilizim politik mund të degenerojë në një destabilizim edhe më serios. Andaj mendoj se... Zotin Neziri, vetëm nëse jeni duke më dëgjuar, thoni se mund të degenerojnë në një destabilizim edhe më serios, në një destabilizim, në një kriz ndër etnike, mund të thellohet kjo? Duke marrë parasysh fjalori i cili gjatë kohë përdoret në protestat, pra 30 ditë gati një muaj u bën nga protestat në rrugë të VMRO do PMNE-s, faktikisht janë protesta gjoja qytetare, mirë po që kanë mbështetje të kësaj partie, aty përdoret një fjalor jashpër, pra një nacionalizëm destruktiv, mos tem shovenizëm, gjatë fjalimeve që i mbajnë përfaqësues të kësaj proteste, pra iniciatorët të kësaj proteste. Pastaj kjo bllokadë u bart, pra që para dy ditëve u bart në parlamentin e Maqedonisë, ku po ashtu shqiptarët apo refuzimi i deklaratës së partive politike shqiptare përdoret si mjet për të bllokuar dhe për të satanizuar LSDM-n si parti politike, mirë po kjo luftë midis VMRO-s dhe LSDM-s krijon tension edhe te shqiptarët etnik në Maqedoni, pasi janë ato që të shënjestrohen këtë rast, janë ato që të satanizohen se dëshirojnë ndarjen, federalizimin e Maqedonisë e kështu me radhë. Dërko që kemi një plan i cili u prezentua dje nga ana e VMRO dhe PMNE-s, plan për zgjidhjen e krizës, të cilin kjo parti e quajti udhërefyes pra për daljen nga kriza, plan që përmban 7 pikë, mirë po që në disa pika në fakt promovon një lloj federalizimi të Maqedonisë, për federalizim jo territorial, sidomos pika që ka të bëjë me instalimin e një praktike ku fituesit të shqiptarët do të koaliciononte me fituesin të Maqedonasit, gjë që e bën kontradiktore këtë parti politike, pasi i tër narrativi politik i kësaj partije, pra e tër lufta politike i kësaj partije, është e bazuar mbi përhapjen e frigës, se partitë politike shqiptare në përmjet deklaratës që kanë arritur, që kanë nënshkruar, mëtojnë federalizimin e Maqedonisë. Zotin Neziri, si e shekni, a presni që të vazhdojnë fakt kjo situatë kaotike brenda dhe jashtë kuvendit të Maqedonisë, dhe si e parasheni zgjidhjen e një krizet tjilë politike, për arsye se jemi në minutën e fundit të debatit? Po,
Unë mendoj se do të vazhdoj një situatë e këtilë. VMRO DPMN sot ka dalë me një propozim që të shpërbëhet parlamenti dhe të shpallen zjet reja parlamentare, gjë që nuk është e mundur. Ndërkohë që nuk lëshon pe nga kërkesat e saja që të ketë në kontrol edhe qeverin, po edhe parlamentin dhe të duke refuzuar kështu të alëshoj qeverin. Pra. VMRO DPMN në përmjet blokadës në parlament në rrugë dhe në përmjet aktivitetit destruktiv dhe jo kushtetues të presidentit Gjorgji Ivanov tenton që të mos mundsoj transfer ose rotacion të pushtetit maqioni me atë që do të kalonte në opozit. Ditët në vijim pra që nga e hëna do të kemi një val të re të vizitave nga diplomat jashtëm evropian dhe amerikan të cilët do të tentojnë që edhe njëherë të bëjnë presion mbi autoritetet e VMRO DPMN-s, mbi presidentin e shtetit, me qëllim që të zhbllokohet puna e parlamentit dhe të jepet mandati kryetarit të LSDM-s Zoran Zaev që të formojë qeverin pasi ka siguruar një shumicë prej 67 deputetëve në parlament, pra një shumicë parlamentare. Zotin Eziri, faleminderit shumë që ishe me neve në Infomagazin Drejt për Drejt. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Isha bashkë me Xhelal Nezirin, analist politik nga Maqedonia, për ta komentuar situatën e fundit atje dhe këtu e mbyllim edicionin e sotëm, duke ftuar që ndroni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbeshje, ne takojmë nesër.